Në kohën e Abdullah ibn Abbasit radiallahu anhu, ndërsa Abdullah ibn Abbasi është djali I miqës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A keni qartë? Çka do të thonë djalë miqë? Do thotë ti e ke babën, edhe dikush tjetër e ka babën. Baba I tina edhe baba jot vllazni. A keni qartë? Abdullah ibn Abbasi do thotë ka pas babka Abbasin radiallahu anhu. E Abbasi me babën e Muhamedit, I cili e ka pas emrin qysh Abdullah, a po thotë? Dhe thot, Abdullahi edhe Abbasi vllaznin. Qëre? Dhe thot, kjo janë babaj I pejgamberit, edhe babaj që tina Abdullahit, dhe thot, vllaznin. Dërsa Abdullahi edhe Muhamedi, dhe thot, gjemë të mingje. Qëki Abdullahi kur a thon I vogël, dhe thot, të lujt I vogël shumë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bon dua për ta. Ka thon, Allahumme fekihu fi dini, wa allimhu te ewile. O zot, banja të mujshme, ta kupton dinin ki, ha? Ta kupton fejen, edhe ta din me interpretu, dhe thot, mjav ka dzu, dhe thot, njerëzve. Edhe këtë dua të cilën e ka bon për nga mirë sallallahu aleyhi vesellem, ashtë realizu për mi shpirtin e këtina mubarekit, isha Allahu dhe gjelar në takon me ta në gjenet. Ashtu që pas vdekis për nga mirë sallallahu aleyhi vesellem, njeri shka akon ma adekuat për komentin e Kuranit, është Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu. Edhe ki mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do thot njerëzit kanë ardhur te kia dhe kanë marrë çka? Fetva. Nuk kanë marrë do thot hukm, po kanë marrë fetva. Do thot faktikisht çta e mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shpjegimi I ligjit I ka me të kujna, I ka me dietarëve. Apo I ka me të kujna shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët janë kanë të ngritur me ilm edhe me dituni. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veç në haxhin e lamtumirës I ka pasur për mi 100.000 sahabe. Ama për atë me 100.000 sahabeve, do thotë pak janë çka përmenden në për librave të hadithit. Do thotë kush përmenden? Përmenden çata të cilët e kanë mësue ligjin apo e kanë mësuar do thotë fetfaën, edhe mëson çata fetfa, ja kanë përcjell do thotë njerëzve të tjerë. E në mejlisin e Abdullah ibn Abbasit radiallahu anhu, ka hi një njeri edhe e ka vetë. I ka thonë, o Hoxhë, që e njeri I cili dele dhe vret një musliman, a ka për ta gjenet? Ibn Abbasit radiallahu anhu ju ka përgjegjë, majet kuranor, duke I thonë, men katele mu'minen, mutaammiden, fe gjeza uhu gjehenne me khalidin e fiha ebeda. Që e njeri I cili qohët edhe e vret, një besimtar me qëllim do të jetë në zjarmin e xhehenemit për gjithmonë. A kemi qartë? Në zjarmin e xhehenemit për gjithmonë një njeri I cili qohët edhe e vret muslimanin me qëllim. Edhe ki e mur fetvajn. Edhe dul për jashta. Shkoj. Edhe ki Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu po vazhdon me mexhlisin. Mas një kohë erdhë përsëri një njeri. Edhe po e parashtron njëjtën pyetje çka e parashtroi çaj njeri I parë. Ha? Ama ai njeri I parë e mur përgjegjen edhe dul për jashtë. Këshiri punën e vete. Çtaj erdh ki çetër njerë e dha fet për vet. O Hoxhë, një njeri I cili e vret një musliman me qëllim, a ka për ta xhenet? Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu ju përgjegj. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allahu I fal krej gjunohet. Me përjashtim çka? Shirkit. Do thotë vetë shirki, do thotë do falet. Dorsa gjunohet çera, krejt falen. Edhe ki e mur fetfajn, edhe dul shkoj. Masi e mur ki fetfajn edhe dul shkoj, atëherë u qu njoni edhe I tha, po shekh, qysh njonin në gjehenem për gjithmon, ki qetri do thotë ka falje, qka u përgjegj? Tha, a nuk e patë se a I pari kur erdhë? Dhe thot, hala nuk e kishte kry veprën. Dhe thot, kish vra kërkan. Ama syt I kishte të kuq. Syt I kishte ra gjakin sy. Edhe kishte bon plan me dal me vra dikan. E mërvesh. Edhe ki që taj polip fetva. Polip a bukton rrugdali që të shkoje të jafshin e flamën edhe të hien gjenet. Për ta nuk ka gjenet. E kemi qartë. Për ata syt dhe thot, atina I ka dhon fetva. Që do thot, xhenet nuk ka. Ndërsa këti dytit, ki Allahu alem, kur akon në gjahilit lëkin e vetë, ka bon shka ka bon,
po a bon pishman. Edhe kur a bon pishman, ma ki nuk po vjen me vetë qka puna e dvrasmës. Po qaj qka ka vra apo këton, për ta ma qka bohët puna. E një njeri cili sincerisht pëndohë të Allahu dhu gjelal, Allah e ka rahmetin e madhë, ati një e falë. Ashtu që njonit i dha fetfa, ndërsa atina dytit nuk i dha fetfa, po i dha hukum, i dha vendim. A u kuptum? Këtë pun dhe thot kush mundet me bo? Dhe thot mundet me bo vetëm se djetartë, ulemat, që ata të cilët i njofin fjallë të Allahut, fjallë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ata të cilët i njofin dhe thot ajetet cilat janë me peshë, edhe cilat ajete mirë do thot vendimi i tyre, cilat ajete do thot janë pa vendim, edhe kështu me radhë, do thot gjona, të cilat do thot dietarët i mësojnë. Për atë arsye do thot është rregull islame ku thot, nëse një dietar mundohet për me prunë një vendim apo me prunë një hukum, ha? Me prunë një hukum. Jo fetva, po hukum me prunë. Nëse ja qillon, i ka dy sevape. Një që ja ka qilluar, edhe një që a mundu, do thot sa jo mundu, me nxerë do thot këtë vendim prej fjalëve të Allahut edhe prej fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A i kemi qartë, do thot fetfajën me qitë në realitet të njerëzit. Nërsa nëse dikush prej djetarve, ashtë djetar, edhe munduhet do thot me pru një vendim, apo me pru një hukum, ama në qatë hukum shka i ka prume, a i ka gabu. Ki ka me pas një sevap. Pse? Se u mundu ki e rifi. Për qëta që u mundu e ka sevapin. Ama nuk e ka sevapin qeter pse se si ja ka qëllu. E për atë syja apo këton, shpesher djetarët islam të prumja e hukmit dhe thot bojnë ihtilafe. Për atë syja për shumë meselën islam, kina me pa qka me që kjo, valoj ban, për të që ki zban. Qyshme, për a nuk ka një ajet, a nuk ashtë një hadith, po një ajet, një hadith ashtë, veç mbarësi se djetarët islam, se qëfar shikimi kanë, edhe qështë i analizojnë gjonat, e qështu do thot i bin vendimet,